tregu i punës sot është e vjetër kjo së shere, ka vënde punët lira plot. Unë nuk po ju sfidoj juve këtu se ju jeni bizneset vogla këtu edhe në base mund të kete në një ose disa që s'kan vënde punë, po duke parë disa të tundje koke, besoj që edhe ju keni nevoj, edhe midis jush ka subjekte që ka nevoj për punonjës. Por, ajo që kemi vënre, është që pjesë e madhe këtyre vendeve kanë kërkes një kualifikim caktuar. Sado modest. Sot, edhe kamarierë në një numër të konsiderueshëm strukturash, nuk mund të hysh si dikur nga rruga. Duhet një trajnim, sado modest, sado i shkurtër. Jo më për disa profilet tjera në ndërmarje, apo në ndërmarje dhe vogla që janë me ende pak më shumë nevoj për kualifikim. Për këta arsye, ne kemi vendosë një budget, që për sëri do duhet të organizohet bashkë me biznesin. Do duhet të organizohet bashkë me biznesin, duke ja dhën biznesin mbështetjen drejt për drejt në bas të kërkesave të veta, dhe duke e përdorë fuqin të rejtës të biznesit për të identifikuar njerëzit dhe për të sjellë ata drejt vendit punës. Që dhe thotë që skema me zyrat e punës, kështu si që është, ka nevojë për një rishikim sot, sepse është pasive. Ndërkohë që në rast se agjencia do të marrë nga bizneset nevojat dhe bizneset do të paraqiten me emra kandidatësh për vendet e tyre të punës, por që ka nevojë për kualifikim, atëherë mbështetja me kualifikim do të bëhet drejt për drejt pran biznesit. Dhe biznesi sigurisht në momentin që merë fondin e kualifikimit do ketë detyrën të bëjë dhe punësimin për katës, sepse për një numër të caktuar profilesh, janë vetë biznesi që mund të bëjnë kualifikimin. Nuk është problem. Nëse flasim pasaj për profile pak më komplekse, kjo përsëri do të bëhet në harmoni me biznesin, por duke futur dhe një figur të tretë të trajnusit për katës për këtë profil për katës. Unë besoj shumë që sot jemi në kushtet kur realisht mund të aspirojmë të hymë një fazë të re. Besoj shumë që konsolidimi pozicionit me zero taksa për biznesin ka një vlerë të rëndësishme. Besoj shumë që përsëritja e zotimit që sa kohë do jemi këtu, deri në 2029 nuk do ketë taksë për biznesin e vogël, që në një farë mënyre jep edhe një qetësi psikologjike dhe për të planifikuar dhe për mos pasur pa parashikueshmëri. Pastaj kush do dali nga 140 do shkojë më lart, do paguaj taksën, sepse në fund fundi qëllimi ky është dhe kompensimi këtu do bëhet që pjesa më e zhvilluar e biznesit vogël që janë në zonën e sipërme të mund të kapërcejnë dhe të hynë në zonën tjetër ku do fitojnë më shumë, po pasaj sigurisht do fitojnë të paguajnë edhe më shumë. Shumë faleminderit, shumë respekt, edhe sukses dhe shëndet që të gjithë ju edhe familjeve tuaja.